Qeveria Zviceriane jep Shqipërisë 2.2 milion euro për zhvillimin e arsimit profesional. Ministri Arsimit Myqerem Tafaj dhe Ministri i Punës Spiro Ksera në nënshkruan me ambasadoren zviceriane Ivana Enkler marrëveshjen që nxit zhvillimin e arsimit profesional. Aktualisht, faza e dytë e marrëveshjes dhe faza e tretë e marrëveshjes që nënshkruajmë sot mbështesin kryesisht 10 shkolla profesionale në fushën e hidraulikës dhe teknologjisë informacionit. Kjo mbështetje ka qenë në disa drejtime, në kualifikimin e mësuesve, në zhvillimin e kurrikulës, në infrastrukturën e shkollave. Ambasadore zviceriane theksoi mbështetjen që qeveria e saj ka dhënë nëpërmjet projekteve të veçanta arsimit shqiptar. Ne jemi të lumtur që zgjerojmë asistencën tonë në një fushë ku kemi provuar që mund të ndodhë ndryshim. Një sistem arsimi profesional i zhvilluar do të ketë rezultate në punësimin e të rinjve. Shkolla profesionale Beqir Çela në Durrës është një shembull i shkëlqyer i një shkolle profesionale funksionale me oficina kryesisht të pajisura me program të ri mësimor dhe metoda arsimore moderne. Zvicra është donatori i dytë në Shqipëri që mbështet arsimin profesional. Ajo jep 22% të gjithë kontributit ndërkombëtar për zhvillimin e këtij sektori.